Përshëndetje gjithëve. Sot jam këtu para jush për të deklaruar interesin tim dhe të firmave që unë përfaqësoj për të marrë pjesë në ankandin e Vllaznisë ku do të zhvillohet. E jap këtë deklaratë pasi kam pasur se ka një interes shumë të madh për ditë që ai vazhdon të jem që ai vazhdon të jem apo jo i interesuar për sa i përket periodizimit të Vllaznisë. Mendoj që për periodizimin e Vllaznisë është një sukses që arrihet, pa marrësisht se është shumë me vonesë, e kam pas kërkuar unë më përpara, por më mirë vonë se kur. Periodizimi i Vllaznisë nuk duhet të mendoj që nuk duhet të jetë një periodizim i cili duhet të shihet thjesht në aspektin financiar, por duhet të jetë shumë duhet të jenë shumë të vëmendshëm për personin si mund të blejnë, apo se disa personat që mund të blejnë ekipin e futbolit Vllaznia. Duke marrë parasysh, që është një ekip emblemi qytetit, është emblema qytetit, dhe ka një rëndësi shumë madhe në dorën e cilit person vjen, sa don Vllaznin apo sa don qytetin, duke marrë parasysh që ka një vlerë të jashtëzakonshme për qytetin dhe ka një impakt të madh në gjithë qytet e Shkodrës edhe Maqedonisë. Zoti Fusha, e kur thoni në aspektin financiar, ju jeni vetëdijshëm që Vllaznia ka një borx të akumuluar në drejtorinë e tatimeve, jeni i gatshëm edhe për këtë pjesë, pra që të shlyeni edhe pjesën e borxhit apo pritni që më parë të shprehet qeveria për të kryer një lloj faljet? Unë mendoj që kjo është një diçka që duhet t'ia lëm kohës, për arsye se me sa jam unë dijeni, qeveria mendon që gjitha borxhet e Vllaznisë, gjobat e Vllaznisë që janë akumulume, të falen. Pjesa tjetër jo. Pastaj për pjesën tjetër mendoj se është bashkia ajo që do t'i japin drejtim. Është thënë që drejtuesit e Vllaznisë në vitin janë favorizuar në anë. Kjo është një me projekt ligjin që është hartu në 2020 dhe pritet të miratohet, i ka qarta kriteret të cilat do të përcaktohen për një ish sponsoroj, ish president që i ka kontribu, dhe me sa kam lezu dhe me sa jam informu, duket një e drejt të cila nuk duhet më huqë gjithë cilit që i ka kontribu në vitet e Vllaznia. Të një kushej personat tjerë janë të interesun, por janë të interesun vëdhe për të marrë një pjesë të aksoneve. Ju të shohin të marrë 100% Vllaznia, apo të tishit gashën bashkëpunën edhe në tjerë? Unë jam i gatshëm të bashkëpunoj me çdo kënd që nuk e përdor klubin për politikë. Kur tha që bashkia duhet mendoj për borxhet, nëse pjesë e çështjes privatizimit theksohet që duhet ju të mbudoni, pra vlera fillestare në ankand është mbi 500 milion, por duhet merr parasysh edhe kjo pjesë. Ju jeni i gatshëm ta merrni atë pjesë? Unë mendoj që nuk ka për të kanë pjesë privatizimit, për arsye se janë borxhet e vetë klubit, mund të marrin vetë si bashki. Pasi vlerën fillestare e ka përcaktu. Gjithsesi, me të përtu parë, nuk mund të them diçka të tjetër. Sot kusha, privatizimi nisë pikërisht disa muaj para fushatës. I trembe nisë mund të bëhen pazarën e Vllazni, si që ka ndodhën të kaluarën? Jo pashkas jam tu për deklaru interesimin tim dhe të firmave që unë kam kënë president bashkë me marveshjet si kam pas me firmat si Koloseu, PVN dhe një tjetër. Një farë mënyrë të trembëm, për arsye se këto e shoh pak si me ngutë edhe venimin e këshillit bashkiak, ose nështë edhe kërkesën e bashkisë, pasi duhet pritë me ato e të projekt ligji për dalë në privatizim. Në qovë se Vllaznia ka këtë ngutë për ta qitë privatizim, ka 10 vjetë, 12 vjetë që kërkojmë, duhet të presin edhe projekt ligjin që duhet me ato nga qeveria. Dhe pastaj mund të jenë shtesa të tjera që ka drejtën e bashkia të vendosin, disa shtesa me vendim këshillit bashkiak. Unë mendoj që te Vllaznia nuk duhet përzi asë një formë politika, unë do t'jem këtu dhe kur do të kemë në i rast, unë mendoj që do t'a bëj publik. Do t'i kushe nëse e mërë një Vllaznin, qëpar të ndonë një ndryshe të Vllaznia, si do t'a shojnë Vllaznin në drejtim të uatë? Unë kam drejtu Vllaznin si president i vetëm 5 vjetë, dhe 3 vjetë kam kënë si zëvendës president,
Dhe unë menoj që, menoj jo, po jam i binon që vaznia duhet të kthehet te emri vazni. Marim shka sot për shemull, kena një vazni, ka emri në vazni, po ka vetëm tre lojtar shkodron. Kënë, unë nuk e moj menë në herë në historin e vaznis të ketë vetëm tre lojtar. Akademia e ekziston sot të vaznia vetëm për të mlejë funde. Që që kini po dhe ju, vlera e gjdo lojtarit që duhet paguj mujore është shtu, pra akademia i herën rratë parë duhet të fillohet nga akademia. Akademia duhet të rikthehet dhe të bëhet shumë ma fort, dhe duhet të rikthehet taman, duhet bashkëpunohet me gjitha klubet zinxhir të Shkodrës, se sot janë rrëth 1200 fëmijë, cilët sot nuk shprejës aty në përthuj se është zvoglu ose nuk kanë asë shprejës se këta njerës, këta djemë, këta fëmijë tonë do luin të vaznia. Për arsuj ku shojnë se tre lojtarë ka vaznia vetëm Shkodran, është shumë e damshme. Plus ekipi ka nevoj për imajin, ka nevoj për binjakzime, ka nevoj për emrin vazni, pra vaznia duhet t'i tremin skuadra tira, jo vetëm me loj, po dhe me emrë. Jëtërëm dhe situatët që kalën sporti shqiptar, duke patur për arsuj gjitha të që parë ka ndohër në këto vite, por edhe faktin që vite dhe fundit në disa skuadra ka patur investimet më dha, është e gash në një vazni nese në ndritimin duaj t'i konkuroj, por edhe përbalët me të problematika që ka sot Superliga? Unë mendoj që janë disa klube që kanë ba disa shpenzime ma të maja se nërë vite që unë kam kanë president, por nuk është nëjë diferencë e mala, se dhe në të vite që kam kanë unë ka shku nga 600 dhe 800 mijë euro investim vitë. Zotë Fushaj, mund të vi një investitor i jashtëm të paguaj të shumë të madhe parash dhe të madhe vlaznim dhe pas pak kohë është ashes, janë gjëra që pëndohen në futbol. Ju, jeni i gatshëm ta mbledhni vllaznin dhe ta mbani për të mos e përdorur si biznes? Normalisht unë kam për Shkodrën, kam tregu që unë nuk kam ba biznes në vaznin, se në realitet më të madhe miliona euro kam humbë të vaznin, dhe unë kërkoj që ato aksione që mund të marrë, unë nuk them që unë mund të marrë 100%, unë mund të them që unë do marrë pjesë me gjitha mundësit e mija, por në rëstu që nga organet kompetente, si qeveria, si ka projekt ligjën, bashkia, tim nëmërojnë mirë gjitha kontributet dhe kriteret si shpërndajnë pikë. Pastaj unë do të jem ai që do marrë 5-1, mund të marrë 7-10, nuk e di. A kërkoni një proces transparent në pak fjallë? Pa tjetër, kërkoj transparent dhe kërkoj që të jetë sama transparent dhe sama edhe për publikun. Gjatë tërë ditëve, keni folur me ishë presidentet dhe vlasnisë, më keni një bashkim tuaj që keni kontribuar në vite për patur do shalë një konkurë është mëri më të lartë në këta më kamë dhe pse jo vlasnia të ketë do shalë më shumë para, apo ka një bashkim tjilë? Unë jam pjesë e grupit që ma përpara këna kanë edhe 12 vetë dhe mu nuk është se bashkëpunimi është shumë i mirë dhe përmenimin të më nështë edhe një personi vetëm është paket e përt, mund t'jene edhe disa persona, por si se thash, mos vetëm mos përdojt politikisë aja në shën ritmin, në shën vijen e vaznisë. Me ishë presidentat jem kolegë, jem shokë dhe kena bisedu diçka, praktikisht, di që edhe ta janë të interesumë, edhe ta presin që kriteret të jenë edhe ta një pjesë e favorit, pasi edhe kanë investu, kanë shpenzu, kanë banë kontribut të vaznia. Jeni dakord që bashkia të shojë me 100% shqitjen e vaznisë, privatizimin e saj, mund të mbanë të një pjesë të vogët, rrasë, që një problemit mund që më të ardhën, kush dhe që mund të mbanë? Për eksperiencë të eme dhe forcen që ka vaznia në qytet, emrin që ka, imajshin, unë kisha menu që menaj që bashkia ka gabu që e qëtë në aksionin në nëshite 100%. Menaj që 20-25% është deshti majnë vetë bashkia.
Zonja ti me tha që ligje e ndalon këto në një pronësim para paktit dhe kur pyet nga gazetarës se për këtë mbajtjes nga në bashkisë në pjesë e aksionëve, pra ligje e sakson duhet 100% të dali në shqitje aksionit e krimbëve shqitare në këto ndryshimit të da. Unë nësa di unë është deri në 100%, 51 deri në 100%, por në qovë sa është ashtu se thotë kryetarja, është punë e kryme, si më thonë. Qënë president për disa vite, por edhe gjatë viteve që nuk kemi mbajt të rol ju, kemi qëndruar gjithë një pramë Gloznis. Në këtë situatë, sa do i duhet presidentit Fushaj nëse do ta marrë Gloznik për ta rikthyer edhe një herë aty ku e meriton në emrin Gloznis, aty ku ka qenë pretendenti? Unë besoj që një vit, jo më shumë.